Mund të përcaktosh pak a shumë cili do jetë formacioni? Shiko, formacioni... Në portë? Format... Strakosha. Nuk do jetë Sheri? As, nuk, nuk, po pa, nuk diskutoj po fare. S'ka në një formë të mirë Strakosha Nuk diskutoj fare, jo. E shikon, e shikon kështu nga, aktualisht, nga jo, prejardhja. Jo, e di si e shikoj, nuk e shikoj nga prejardhja. Aktualisht ka nuk është i sigurt. Aktualisht ka kaluar te AEK-u, luan kampionatin grek. Po nuk të jep siguri jo tani tani. Ça Strakosha ka lënë nam me gafa. Tashti më pyete kush do luaj, apo më pyeti kush duhet luaj? Sepse pyetja varet si e bën pyetjen. Unë sepse ti ma bëre pyetjen ë kush do jetë? Kush do kush do jetë? Po për ty ai e meriton? Mendoj se, shiko, me faktikisht Kastrati, po. Kastrati dhe Sheri po. aktualisht kanë kanë marrë minuta dhe luajnë një kampionat shumë prestigjioz, më siç është, do të njëri në Serie B e njëri në Serie A, por megjithatë unë do thoja që Faktikisht, pyetja juaj, domethënë lidhur me Strakoshën është që në momente të caktuara, në po. momente të caktuara, Strakosha, domethënë është njësoj si Foti, domethënë njësoj si babai jo, vet. Nuk e ka rrit. Jo, jo, edhe një herë. Foto ka qenë më mirë. Jo, jo, Foto ishte shumë i mirë, po, pra, por shumë i mirë. Priste sa gjëra që ishin të pa. Dhe hante në një kështu që ta habiste. Po mirë pra, se, se s'mblet më. Unë tani tifozi Dinamos. Shiko, unë tani nuk krahasoj kush është më i mirë, Po kush është më i mirë? Ai, ai, këtu. Po, Foto Strakosha apo në këto momente? Po. Për mua Foto është. Foto është më mirë se i biri. E di pse? Po. Gabimi që bëri Tomasi është që në momentin që u largua nga Lazio, pati një periudhë që atje ku shkoi u duk sikur vari dorezat në një vend që no, dhe megjithatë, dhe megjithatë, megjithatë ai prap ishte pjesë e kombëtares dhe ishte titullar te kombëtarja. Edhe pse edhe pse minuta se ka një gjë. Në kombëtare me minuta zero është që problem. Sepse të tërë ata që shikon atje në momentin që vinte Strakosha, Kastrati A duhet ta kishte thirrur Kastrati kishte Kastrati kishte një paraqitje shumë A duhet ta kishte thirrur Etrit Berisha? Tani tani Etrit Berisha në momentin që është pa skuadër, më okay, sigurisht okay. që Vijmë tani në te mbrojtja, kush do luajë një herë dhe pastaj Shiko, tani Mario Mitaj dhe Ivan Balliu janë dy anësorët. Dy anësorët. Në moment të caktuar mund të jetë Hysaj. Në mos mund të jetë Hysaj, po për mua është si e mendoj unë. Ivan Balliu. Ma po sigurisht. Në qendër është e padiskutueshme Berat Gjimshiti dhe dhe Ismajli? Gjimshiti Ismajli, është Ismajli, Ismajli bile meqë më jepet rasti në po? këto momente po? kërkohet nga dy skuadra dhe jo më larg se ka, por Napoli E ka në radar të vet. Ismajli. Po, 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 është. Do kjo është serioze se unë e kam lexuar lajmin. As nuk e diskutoj. Jo, më jo. Napoli do marrë Ismajlin. Domethënë është në radar të Tani edhe Ismajli nga Kosova, Gjimshiti në fakt, se e thon kot ata nga Kosova, në fakt ai është nga Lugina e Preshevës. Tani megjithatë dhe bashkëshorten e ka serbe. Tani po, thuaj diçka këtu. Po. Tani, po. kjo është e rrallë. Gjimshiti, kapiteni i ekipit, bashkëshorten e ka serbe. Dhe tani të na thuaj diçka. Landi, jo që është kapiteni i ekipit, po? por unë e kam thënë gjithmonë që ë nuk them se u bë mirë që ia hoqën shiritën e kapitenit të Elseid Hysajt dhe e mori Gjimshiti. Jo, mirë tani, se meritonte tani, tani Hysaj përpara këtij tani. Unë çka kam pasur për Hysajn, i kam thënë gjithmonë Të kam ndjekur dhe është e vërtetë. Të kam ndjekur, në shumë ndeshje, në shumë ndeshje Hysaj ka lënë, domethënë ka lënë shumë, shumë, shumë për dëshiruar. Sidomos në ndeshjen me Izraelin kur luanim me kur trajneri ishte Edi Reja. Megjithatë, një nga lojtarët që na bën të ndihemi krenar, domethënë po? të ndihemi krenar në kampionatin në Serie A, sigurisht është Gjimshiti. Po? Atalanta u bë vite që është në kompeticione, luan kompeticione shumë të larta, në rolin e liderit dhe jo më larg se para një, një dy vjetësh ai ngriti ngriti kupën e dytë për nga Ore, rëndësia. se mos i thot ajo Serbia, Shiko, mos lë, Serbia, mos lë të dhe aq mirë ti ore. Serbia para se ta ketë Kosovar. Tani jo pyetëm, Serbia me kë është? Serbia. A A thënë këto, a, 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 është punë brenda familjes. Ka se dim dot atë. Po ne s'po, po ne brenda familjes nuk po nuk po gjejmë dot Tirana Partizani, jo të gjejmë Serbinë me atë. Po tani ja, e bukur është. Jo, kjo është shumë e Bashkëshortja bukur. serbe. Kjo është Ore, bashkëshortja e Gjimshitit në 7 qershor. Me kë, me kë do bëj tifozlik? Për kë do bëj tifozlik? Unë do, unë mendoj, unë mendoj që ajo duhet të jetë me Serbinë. Unë. Ajo duhet me Serbinë. Besoj po po. fëmijët, ai ka dy fëmijë mos gaboj? Po, po. Dy po, po fëmijët? Shiko, Me babin. Më fal, ka ndonjë gjë të keqe të jetë me Serbinë ajo? Sa- Jo, sa- serbe është tani, s'mund të. Tashi, Jo, tashi ajo ça nuk ka të gjë të keqe, po ky ça burri është ky femine shqiptar tani, që se bën gruan për vete të bëhet me Shqipërinë? Po ky ka një gjë që do, do bëj gola në disa mënyra, kështu që do t'i fitoj gola në disa Ah, kjo është batutë e bukur. Po, ça Ah, do të rakitë për këtë. Do bëj gola në Po, mënyra tjera. po, E bukur. sigurisht. kjo. Mbaruam me mbrojtjen, mes mesfusha. Pak a shumë dihet. Ylber Ramadani. Do jetë Ramadani? Po po, Ylber Qa Ramadani. goli kishte bërë më, ç'ishte ai gol më, ë? Ylber Ramadani, Qazim Laçi, që ka bërë një, domethënë, për mua është, domethënë, kupton? Kristian Asllani. Po, Kristian Asllani, sigurisht, kupton. Playmakeri. Tani, ajo që... Tani i katri. Tani, po, Nedim Bajrami, s'ka. E sigurt? Po sigurisht. I ngathët më. Po sigurisht. I ngathët dhe jo shumë i fortë fizikisht. Akoma akoma nuk po akoma nuk po e jep Arbër Hoxha, nuk po e gjen Arbër Hoxha që nga minuta e parë. Domethënë, është këtu është, po si, tani. Si ka mundësi? Nuk e Çfarë ndodh? Nuk di çfarë, domethënë, kupton. Dhe mendoj, mendoj që sulmi do të jetë, domethënë, do të jenë të dy, do them që do luaj me të dy, si me Armando Brojën dhe me Rey Manaj. Armando Broja do jetë që në minutë e parë? Shiko. Në çfarë gjendje është tani? Është mirë, nuk diskutohet që është mirë. Landi, unë e kam thënë gjithmonë. Kombëtarja jonë, në momentin që flasim ne, ka një lider që quhet Gjimshiti. Është kapiteni i ekipit tonë kombëtar, është sepse kombëtarja ka nevojë për një lider. Është lider? Është lider. As nuk I afrohet Lorik Canës? Është është lider, po po po. Në natyrë? Po bile bile me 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 trofet dhe me ato me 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 ato gjëra që po luan sigurisht. Shiko, Loriku, Loriku ka mbetur simbol i një kapiteni. S'e ka bërë dot njeri. Ka mbetur simbol i një kapiteni për vetë faktin si brigadier si i thoshim ne në vitet 80. Shiko, ka një gjë, energjia, performanca dhe ajo egoja e, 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 e Lorikut që në momente caktuar tani Loriku na ka bërë që na la me një lojtar mangut vetëm nga egërsia për dhe, sepse Loriku kishte një gjë që edhe ndërhyrjet kishte ato pavarësisht skenat e Lorikut me shqiponjën, me tifozat, me atë, domethënë sepse e para punës herë bashkë me Asin ka qenë kosovarët e para që erdhën. Kupton? Po, Loriku fare mirë, fare mirë në atë kohë mund të zgjidhte edhe kombëtare tjetër. Mund të zgjidhte sepse ai jetonte në Zvicër. Me Francën më e kërkua? Ore, jetonte në Zvicër, ai mund të zgjidhte edhe Zvicrën sepse Ore, edhe Zvicrën po, po me Franca edhe Franca. Kupton, edhe kur erdhi, kur erdhi, unë e mbaj mend shumë mirë sepse kur erdhi atëherë, e direkt ndeshjen e parë ka luajtur me U21 vjeçarët. Po, e mbaj. Edhe thanë që shiko, ky burri, domethënë, ky burri s'ka ardhur për të luajtur me U21-shin. Ky ka ardhur për të luajtur me Tani, një pyetje kam unë. Ore, Nedim Bajrami se e kemi harruar ne të gjithë me atë me atë që u bë atëherë që çuam në gjykatë më të lartë për nënshtetësinë shqiptare. Mban mend? E ka justifikuar? Po sigurisht. E ka justifikuar. As nuk diskutohet. Tani, Okej. Tani unë këtu kam po? disa gjëra, domethënë po, kam disa gjëra. Po keni më atëherë në smushi që po djegim fare? Ja pra ma, domethënë tash se këtë këtë, këtë keni ju gazetarë që edhe pse nuk jeni të sportit, disa gjëra sporti ose më mirë, kombëtarja prandaj është e bukur, sepse kombëtarja nuk është klub, Landi. Por kombëtarja ka një gjë që do të kërkoj ndjesë se bëj shenjë nga regjia një publicitet dhe kthehemi. Një minutë. Pa merak. Publicitet. Një falënderim për institucionin monetar MoneyGram Ak Invest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin e njohur transfero shpejt, gjithmonë më shpejt, kudo dhe kurdo. Ak Invest, institucioni i pagesave për shërbimin MoneyGram, risjell shorteun për klientët e tij. Klientë të dashur, çdo tërheqje apo dërgesë që do të kryeni nga data 14 prill deri më 14 korrik, pra nga 14 prilli deri më 14 korrik, Me shërbimin MoneyGram në çdo zyrë dhe agjent Ak Invest do t'ju mundësojë të bëheni automatikisht pjesëmarrës në shorteun që do të zhvillohet në E Diela Shqiptare në Televizionin Klan më datën 20 korrik 2025. Pra, në E Diela Shqiptare në Televizionin Klan më 20 korrik 2025. Sa më shumë transferta me MoneyGram, aq më shumë merrni pjesë në shorte. Për çdo një transfertë ju do të kualifikoheni menjëherë si pjesëmarrës në shorteun, nga i cili do të ketë gjashtë fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj, pra gjashtë fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj. Sapo të kryeni transfertën e tretë ju kualifikoheni dhe si pjesëmarrës në shorteun nga i cili do të ketë shtatë fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj, pra shtatë fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj. Përdorni pra MoneyGram dhe fitoni. Faleminderit edhe një herë MoneyGram Ak Invest, institucionit monetar që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV. Faleminderit, kthehemi në transmetim normal. Ë Tami, ore ç'a duhet bëj ky Ernest Muçi më shumë se sa ka bërë që Silvinjo ta fusi në formacion? Mendoj që duhet kapi për qafe Silvinjon, se më tepër. Ç'a bëj më? Ta kapi kështu për qafe ti thotë për qafe, a tha se the. Se atë që po bën Landi, atë që po bën ke Beshiktashi, që është është një skuadër, domethënë, nuk ka Le që më pëlqen shumë dhe kjo që është produkt, nuk ka ç'a të bëjë. Produkt 100% i kampionatit tonë. Në një moment caktuar aty vajti një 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 trajner holandez, Brenkost, Bekrost, edhe ai kur shkoi atje, domethënë kishte e shikonte pak problematik gjendjen, po. edhe u duk sikur sepse është si puna e saj që shiko, futbollistat shkojnë dhe me me manaj, nga menaxherët vlerësohen ose ose ndikohen nga shumë gjëra, por në momente caktuara që ka luajtur, jo që ka shënuar, Dhe ai ka një gjë që është ai gjakftohtë, domethënë ai edhe veprimet që i bën. Ka probleme me karakterin? Domethënë që zihet, ka probleme me jo, jo, trajnerin jo, me këto? Ka. Fare, nuk ka. Po atëherë po çka ka ky? Thash një herë, është një lojtar. Çka ka çka ka Silvinjo? Është një lojtar, po thotë Tami që Po kështu është ai trajner që po kë kemi ne me me atë trequartist siç është. Presidenti, presidenti i Beshiktashit po? e bleu plot 11 milion euro. Kur vajti e bleu, e mori me avion privat, i kemi parë të tërë ato. Po si ka mundësi pastaj? Çka ka? Ka ndonjë problem? Nuk arrij ta kuptoj, ne gjithmonë edhe në konferenca të shtypit i kemi thënë, i kemi thënë Silvinjo Dhe si është përgjigjur Silvinjo? Sigurisht, ore Silvinjo thotë që shiko, do t'i vijë radha, domethënë është futbollist. Sa vjeç është? Është futbollist. Po çfarë më, po, po shkon 20 sa vjet, 27 vjeç është, domethënë është. Po kur t'i vijë radha ti mos? Po tash kur të vej 35. Tani, pyetja ime është, si një trajner brazilian mund të përballojë një ndeshje kur luan kombëtarja e Shqipërisë me Serbinë? Aty duhesh edhe trajneri i Rrogozhinës apo i Laçit? Që të jetë një shqiptar që ta përballojë. Ka se ai s'ka të njëjtat emocione. Landi, pavarësisht se ne bëmë një kështu, këdo që të pyesësh nga ata që ndjekin futbollin shqiptar për kombëtaren, po, domethënë lëvizjet në ekipin kombëtar nga një ndeshje në tjetrën mund të jenë një ose dy lojtarë. Njëmbëdhjetëshja, njëmbëdhjetëshja pak a shumë ajo. Është pak a shumë. Domethënë, vetëm vetëm kur kemi probleme, shkojmë në varësi, mund që dëmtohet dikush, që nuk luan Smajli, mund të luajë Kumbla ose mund të luajë një tjetër. Vetëm në raste të caktuara diskutohet nganjëherë sipas kombëtares diskutohet Ivan Balliu me Elseid Hysën, po. në krahun e majtë dihet, qendra dihet, mesfushorët dihen. Sulmi ka qenë në varësi kur Broja është i dëmtuar, normalisht kemi probleme, kupton? Sepse faktikisht edhe Daku, po do të thua Armando Broja do jetë me në sulm me, që do jetë me, me, me Rey Manën. E me Rey Manën, po, me Rey Manën, po. Ka, mendoj që në, në... mendoj që do jetë Tani ekipi ekipi serb. Është dhe dhe njëkohësisht derisa të dali. A, tani përpara se të komentojmë ekipin serb, Presidenti Vuçiç në një takim me kombëtaren e Serbisë po. tha që shkoni në Shqipëri dhe fitoni. Ky ishte nxitje për luftë, në thonjëza, apo motivim? Si e more ti këtë? Tani, kjo është ashtu siç bën presidenti Vuçiç, që dhe presidenti Vuçiç nuk është burrë më i mirë se tërë ata tifoza, domethënë për mendimin tim. Sepse ah. sepse edhe kjo pyetje, edhe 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 ky ultimatum që që ia jep një trajneri, ndërkohë që trajneri e ka marrë me sportivitet, sepse këtë gjë e di shumë, më, e di po, po, po sigurisht Dragan po pse nuk Stojkovic. Po pse nuk e di? Ka qenë futbollist i mirë, Po shumë, as nuk diskutohet. Po si trajner si shumë, shumë edhe si trajner, edhe si trajner. Po me ka çuar, më fakti është që me Serbinë ka bërë shumë mirë. Edhe pse brezi i lojtarëve, po? edhe pse brezi i lojtarëve nuk është nga më të mirët. Ky nuk është nga më të mirët. T'i marrim me radhë tani. Tani t'i marrim me radhë. Ore si Për portierët, Rajkovic, Petrovic, Jovanovic, Rosic. Shiko, të tërë, thashë një herë, domethënë, në krahasim me Serbinë, kur them me Serbinë, nuk llogaris Serbinë e madhe, domethënë, sepse Serbia historikisht, kur ishte bashkë me Kroacinë e me këto, ishte, ishte Jugosllavia, ishte... E, se ishte tjetër gjë. Ishte tjetër po, gjë. Po Serbi, Serbi. Tani, kjo, se, kjo Serbi, po. normalisht, për mua, po. për mua, po. nuk është aq aq e madhe, domethënë, përjashto, po them, për shembull, Mirë, më, jo, t'i marrim, t'i marrim domethënë nga portierët. Ka ndonjë që spikat? Kush është për titullar? Po si është ky Rajkoviçi. Me kë luan? Të, në kam, mos gaboj luan në, në kampionatin serb. Serb. Kampionat, po. Vim te mbrojtësit. Pavlovic Shiko, i Milanit. Po. Pa, Ai është i miri. Pavlo. Ai është i sigurt besoj. Normal, Se, normal. Si e vlerëson atë? Pse pse e bëre kështu? Po pëlqen, ë? Jo, jo se s'më pëlqen, por fakti është se, domethënë, kur më përmend një lojtar të Milanit, domethënë të këputet shpirti. Jo, jo më këputet, edhe pse s'jam me Milan, mendoj që Po unë që jam me Milanin pikërisht, po pikërisht sepse ka disa emra aty, aty brenda, më të mirë se sa. Domethënë, edhe edhe kur vjen puna, jo më të mirë se sa. Edhe kur vjen puna prapë se prapi Milani prap çalon. Shiko, nuk çalon ekipi, po s'pati, domethënë, ka diçka. Nga soma me Milanin, tani dua një po, deklaratë po tënden. Po s'ka Igli Tare, Igli Tare, drejtori i Milanit. Di si tha një kolegu im këtu, po të ishte në punë, me punë në Shqipëri Igli Tare, do ishte as shef sektori tha në Ministrinë e Kulturës dhe të Sporteve, tha etj etj se ç'është një. Shiko, Milani është një brand dhe një emër shumë i madh, Landi. Shumë i madh. Mbas 15 Champions League-ave të, unë e përmend gjithmonë, mbas 15 Champions League-ave të Realit Madridit, Milani është me 7 Champions League-a, pastaj pastaj vjen Liverpooli dhe Bayerni me nga 6. Interi më pak sigurisht e Juvja këto të tjerat e City s'llogariten po. fare. Por, Por Milani është në vend dytë me 7 Champions League-a. Që do të thotë, është një emër shumë i madh. I kuotuar. Mund të kesh qenë drejtor i Lazios. Ka bërë shumë mirë me Lazion, domethënë sepse fakti është që ka dalë drejtori më i mirë i Serie A, nuk po, nuk shpallur drejtori më i mirë i Serie A. Nuk të nxjerr njeri se je bjond apo je i bukur apo, apo i gjatë apo, apo je nga Shqipëria apo ato t'i japin etiketimin për punën që ke bërë, po? sepse Mund të ketë pasur në punë, siç ka në çdo vend, edhe dështime, por të marrësh lojtarë me 500.000 euro e t'i shesësh nga 20 milionë nga 30 milionë, ah, sigurisht që ky ky është marketing për sa i përket. Aftësi. Tani ku është ndryshimi? Me Milanin, me Milanin ka. Tani ndryshimi është, ndryshimi është sepse unë mjafton t'ju them vetëm një gjë. Çdo drejtor ke Milani e ka pasur rrogën gjithmonë mbi 3-4 milion euro. Mbi 3-4 në vit, në sezon. Çdo drejtor si punë e Iglit. Tani Igli për shkak të një realizimi të një ëndrre të madhe dhe realizimit që tha m'u realizua sepse ne ëndrra e fëmijërisë. Edhe te Panorama Sport ne kemi botuar, domethënë kemi botuar shkrimin që Igli e kishte, domethënë realizimi i një ëndrre sigurisht në momentin që ishte në Itali dhe kur ishte ke Lazio, ëh, sepse kur je ke Lazio, ti e mendon nesër pasnesër një drejtor edhe ke Juvja, edhe ke Inter, edhe ke Milani, flas ke emrat e mëdhenj. Sepse Lazio nuk ka krahasim me një emër të madh siç është Milani. Dhe sa e ka rrogën tani Igli? Igli ka bërë një kontratë dy vjeçare me një rrogë 800.000 euro në vit. Po pse kaq pak? Po tani kjo ka bërë këtë kompromis. Kjo kompromisi është bërë aty. Ka ulur pagën. Kompromisi është bërë atje sepse e para punës herë dhe Milani ka probleme. Domethënë Milani nuk mund ta kishte 3-4 milionë euro. Milan, domethënë ai ka pranuar këtë gjë sepse mjafton, domethënë thashë një kjo mund të jetë në plan të dytë. E, e kuptoj. Pavarësisht sa ana financiare. Ti parashikon që ai të ketë sukses? Tani unë parashikoj sepse ai direkt ka filluar, ka filluar punën, ditën e hënë është bërë prezantimi. Për mbarë kombin shqiptar është një nder shumë i madh që një legjendë e futbollit shqiptar dhe kombëtares shqiptare, mbas eksperiencës si futbollist me skuadrat në Serinë A, mbas eksperiencës drejtor i një skuadre si është Lazio, që dhe ajo është emër, të shkosh ke Milani për mua është një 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 ëndërr e realizuar e një e një legjende të futbollit shqiptar. Dhe këtë Igli tashmë e ka bërë realitet. Ditën e hënë ai është prezantuar para skuadrës, ka filluar punën. Puna kryesore. Ça kënaqësie ti. Igli urime. Roland, faleminderit për qafime. Një komunikim nga më të rrallë, domethënë, ça krenarie është që një bashkëkombas i yti, nuk e diskutoj. Për më tepër që unë vllain e Iglit Auronin, po, kemi qenë shok edhe sigurisht ne kemi ne unë kam respekt për kënaqësie. Edhe për babain, për Isain. Por e mbaj mend që të vogël kur vinte dhe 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 lunin ato 10 minuta në pushim të ndeshjes, kujtohet? I ke po, parë? Di, po, di, di, as nuk e diskutoj edhe. Dhe çfarë krenarie është që ky Igli Tare ti? Edhe është Dhe është të arrijë drejtori i Milanit. Dhe është një kënaqësi shumë e madhe. Ka filluar direkt punën sepse Milani, ë, sigurisht që ka probleme. Domethënë edicioni quhet pothuajse i dështuar. Po, jo, Igli Tare do ketë sukses apo jo? Unë do them, unë do ta ngrejë Milanin apo jo? Unë them që do ketë sukses. Do ketë sukses, thashë një herë. Ë, ka filluar punën dhe ai trajneri që mendoj unë mund të jetë Kush mund të jetë Allegri. Allegri. Domethënë as nuk e diskutoj sepse po mirë, ata... diskutoheshe Vincenzo Italiano, trajneri aktual i Bolonjës, por nga lajmet që vijnë nga nga vendi fqinj, ë duket se ka rifreskuar kontratën me Bolonjën, e cila po bën shumë mirë në në Serie A. Mirë, Allegri është shumë mirë. Po nuk, nuk diskutohet fare, më kupton, sepse Fjala jote në vesh të Perëndisë. Dhe dhe them, por ndërkohë ka shumë probleme, ë, sepse jo, ka, duhet të mbaj, duhet të mbaj Aktualisht lojtarë, për shembull, Teo Hernandez, Leao, janë disa futbollista që kërkohen nga shumë klube. Edhe Reijnders. Dhe po, normal më normal, po mora këta që që duhet të duhet të janë gati me valixhe. Tundimi ndaj milionave sepse ata sigurisht janë që nevojë skuadra ka nevojë për reformim, ë. Dhe ai ka të gjitha, sepse mua më pëlqen zgjuarsia e Iglit, është një lojtar ka kreativitet, është, sepse ka fantazi. Edhe si lojtar, edhe si futbollist, domethënë me ka ka diçka Landi, me performancën që ka pasur Igli, është një lojtar shtatlartë dhe normalisht lojtarët shtatlartë kanë problematikën e tyre për sa i përket përshtatjes në fushë, sepse vetë statura është e atillë që shiko, domethënë kupton, nganjëherë themi për një lojtar të gjatë, po ha, se ky vetëm me kokë nuk pason dot andej këtej. Igli të gjitha gjërat i ka pasur, por ajo që ka qenë më e veçanta e Iglit është inteligjenta, inteligjenca për sa i përket momentit që ka pasur, sepse t'i marrësh me 500.000 euro, e t'i shesësh me nga 20 milion euro, këto janë gjëra të dokumentuar ke Lazio. Pavarësisht se gjërat pasaj nuk e di si shkuan më vonë edhe presidenti i Lazios kishte ato të Okej, tani, kthehemi edhe një herë te këtu. Cilët futbollistë vlerëson te ekipi serb? Pra, jem te mbrojtja Pavlovic, se aty mbetëm ne. Tjetër kush është? Simic? Po. Me kë luan? Po, Simic, shiko, shumica këtyre luajnë kampionatin serb? Luajnë, shumica këtyre luajnë kampionatin serb. Milekovic? Po. po. Milekovic mos gaboj në luan në në Francë. Në Francë. Luan në Francë. Tani, po. Mesfushor. Kë vlerëson më shumë? Tani, Samardzic me kë luan? Këtë Serbi komplet atë. Serbi, ë? Këtë po ky ky është i mirë, ky Gudel, ky në Nemaja Gudel. Nemaja Gudel. Po. Me kë luan? Serbi dhe ky Serbi, Serbi, po. Stanic, Stanic. Stanic, po. Shiko, Nga të tërë këta... Po me Milinkovic Savic? Po, po pra në, në, në Francë. Po është? Në Francë. Jo, s'e kam këtu. Më fal, ka, ka shkuar në Arabi. Në Arabi, po s'e kam marrë. Po, po si duket e, s'e, s'e kam marrë. Po. Të është habitshme kjo. Tani, në sulmues. Tani foli çik për këtë, e Luka Jovic i Milanit po, prap. Sigurisht. Dhe përbindëshi Dusan Vlahovic. Tani foli çik për këtë. Tani ky është Ky të rrasë petlën ky. Jo, ky të rrasë petlën. Kush do mbajë këtë? Ky të rrasë petlën, po unë personalisht pritshmëritë e këtij i kam më të mëdha. Domethënë i shoh çik më të mëdha. Domethënë, domethënë duhet karakteri keq? Është i çik, domethënë, jo, flas duhet duhet të ketë duhet të jetë akoma më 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 i egër si thonë, domethënë. Po pra, po pra, është është dhe dhe është është problematik. Shumë, ashtu. Ai do ketë probleme me edhe tifozat, do jenë pak kënaqur me të, do do luajë keq. Sigurisht. Tani, por por po? ndeshja është futboll Landi. Domethënë, ajo ajo që unë për shembull këtu e shikoj një ndeshje normale, ëh, domethënë të garantoj 100. Tani, të lutem regjia, ma kthen edhe një herë Shqipërinë, se do të bëj një pyetje, do të bëj një pyetje 1 milion dollar. Kush jo, jo Shqipërinë kombëtar. Kush shënon gol? Shiko, është një ndeshje e para punës një herë, ne na duhet fitorja, nuk as çdo rezultat tjetër për ne është dështim. Ah, do të thënë, jo, jo. Qoftë se ne nuk fitojmë, është dështim. Nuk ka, nuk humbasim shansin për botën. Nuk ka. Qoftë se fitojmë? No, qoftë se fitojmë, po. Kemi mundësi për të shkuar. Sepse, po? sepse ka një gjë. Po, ne shkojmë. Ne fitojmë këtu me Serbinë. Po. Dhe duhet të shkosh për të për të fituar. Ore për të fituar, por për mos u mundur. Në sepse në Letoni. Sepse ne për në Letoni. Flas në Serbinë. A në Serbi, ndeshjen në tetor, në tetor. Landi ka një gjë. Shiko, edhe Andora, edhe Letonia kanë rëndësinë e vet. Po sigurisht. Dhe Anglia, dhe Anglia, unë e kam thënë, dhe Anglia, se ka diçka. Ti humbet, ka sa humbet. Shiko, ti me 6, ti mund të lesh 6 pikë po? me Anglinë, ndërkohë që Serbia mund të lejë 3 pikë atje dhe mund të marrë një barazim. Merr një barazim, ka rëndësi. Tani, ne garën e kemi me të tëra skuadrat, ë? Por, që nga Anglia, po direkt... që nga se... Tani, garën direkt me Serbinë, ah. me Serbinë e di si e kemi? Po? Me Serbinë e kemi që dy ndeshje kemi ne. Edhe këtë e kuptojnë të tërë. Baza. Që do të thotë, një në Tiranë, një në Serbi. Këtu fito? Ne duhet që në takimet ballë për ballë, po? të cilat mund të dalin dhe 0-0 dhe 1-1, duhet ta kemi gjithmonë, duhet të jemi sipër Serbisë në ballafaqimin drejt për së drejti. Ah, që të kalojë. Që do të thotë, nuk mund të mund ose mund të dalim barazim, fitoi Serbia atje, ne jemi poshtë Serbisë. Se i bie pasaj, i bie pasaj të të rrahim Tani, i, më fal, i bie të mundim Anglinë pasaj. Po pra, parashikimi yt sa del ndeshja? Prapë së prapi. Shiko, unë ndeshjen e shikoj me rezultat 2 me 1 fiton Shqipëria. Fiton Shqipëria. Për mua. 2 me 1 Tami Kona për Shqipërinë. Armando Broja, Armando Broja, po? Armando Broja dhe dhe Një lojtar tjetër që që mendoj unë që që do bëj gol është Kristian Asllani. Kristian Asllani. Po. Ah. Dhe këtë gol mendoj që do ta bëj me penallti. Sa e bukur kjo. Tani kur të bëj gol Shqipëria në ato momente, çfarë do bësh ti? Mund të ma mund të ma thuash këtu çfarë do po, bësh ti? Tani Jo, jo, këtu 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 Tami Kona. Ka një gjë. Jo, jo, këtu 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 këtu. Shiko, nuk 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 e parashikon dot. Jo, jo, se çfarë mund të bësh. Më ka arritur ka deri nga vitet 2000, po? deri nga vitet 2000. Çmendeshe. I kisha i kisha gjërat, domethënë, kupton, pavarësisht se mbas jo, por pavarësisht se mbas 90-ës, po? për shkak të profesionit, kam parë shumë ndeshje, domethënë, jo, vetëm jo, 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 ka një gjë. Jo, jo, po, po të them, shiko. Po, vetëm t'ju them, kam parë nëntë finale në Champions League direkt në stadium. Nëntë finale Champions League. Nëntë finale. Evenimenti më i madh për mua në futbollin evropian dhe botëror është një finale e Champions League-s. Këtë e them pa doreza. Kampionat botëror, ndeshje nuk kam parë. Eliminatore evropiani, falë Shqipërisë edhe edhe kur s'kam qenë Shqipëria kam parë. Ke parë. Finale, finale nuk kam parë. Nuk e parë. Por Nuk e krahasoj. Parë thot për stadium, jo në televizor, se, se, se ne, ne, ne të rinj, do adoleshentët e viteve 80, gati thoshim që kur nuk shkon në stadium, nuk quhet që ke parë ndeshjen. Nën, nën, finalet e Champions League-s. Nën finale. Domethënë, finalja, finalja e parë e Champions League-s ka qenë me Milan Barcelona në Athinë.